quhet Angelo Massafra. Më 1 dhjetor të vitit 1991 ka prekur për herë të parë tokën shqiptare. Erdhi si misionar pa e menduar se 7 vite më vonë do të emërohej nga ati shenjt Papa John Paul II, krye i peshk i metropolit të Shkodrës. Nga katedralja që në ato ditë të ftohta dimri solli furgonin e ndihmave, sot është një nga organizatorët e vizitës së Papa Franciskut. Shprehet i lumtur për ardhjën e atit të shenjtë në tokën shqiptare, por nuk e fshi keqardhjen që nuk do të vizitojë diocezën e tij në Shkodër për mungesë kohe. Është një gjë jashtëzakonshme duke bërë, kemi organizuar grupe të gëbëca takime në Peshkavirë me nuncin, me kleret e Vatikanit, do të thonë gjithçka është duke ecur sa më mirë. Por është gjithmonë një emocion kur shkojnë, takohen në fletë, prek dorë, puthë dorën, janë gjërë të jashtëzakonshme. Ti, unë shkua babain tim, edhe duke thënë se kënaqu je të presim të gjithë, e flasë në emrin të gjithëve, në kështë në emrin tim, është janë emocionet, janë zakonisht ti fletë me babën tënde, edhe ja thue, do të kishtë janë dhe në Shkodër, durim, do të ishte anormale, me mos e metrë pak keqë, të ashtë jeshtë, ne ndoshtë fillimisht kemi mendua, kemi mundua, por nuk ka rritë, por durim, është të dokumentoj se gjishka nuk mund realizohet, edhe kërë takoj njëri se fillimisht, ashtë janë në bindë, se kemi të në publikisht, programi, gjishka, a do vini Shkodër, jo, gjënafa, do vini Shkodër, po e meriton, të ashtë. Imzot Massafra do të udhëheq takimin me krerët e komuniteteve fetare, për të cilin ka përgatitur edhe fjalën e rastit që i është dërguar Vatikanit me mesazhet që kanë përzgjedhur për tu përcjell. Fillimisht Papa do të përshëndesë të gjithë, unë do t'i prezantoj kush janë e kam një fjalim të shkurt, 5-6 minuta ku unë do të them është gati, por e kam dorëzuar Papa sepse kështu bëhet. Se ne jemi një popull, edhe jemi një popull që flasë një gjuhë, edhe që historia në ka ndarë nga në fetare, por nuk në ka përqare të një gjë që nderonë në Shkodrën, që ne kemi shpëtuar në krejt e fesë, Shqiprinë momente më të vështira. Më të vështira 27, 28, dhe mos arrojmë ardhja e de Kosovare. Imzot Angelo Massafra është antari gjukatës kishtare për çështjen e martirve, të ngritur në Shkodër enkas për shqyrtimin e dosjeve të 20 klerikve. Ka kaluar në përduar mira fletë, ka shfrytzuar të gjitha arkivat, edhe ato të ish-sigurimit të shtetit. Ka dëgjuar dëshmitarët okular që i kanë njohur klerikët, me qëllimin e vetëm që të mos ketë asnjë kundërshtim në shpalljen e tyre martirë. Kemi ndërhyrë në shumë arkivat, ne kemi shumë materiale nga arkivat shtetërore, ne nuk dëshojmë të dimë për të dënuar, o për të sharë, o për të marë hakë, kundra të që kanë bërë dëmë, o kanë vërarë martire tanë, po dëshojmë të dimë qëndrimin e tyre para vdekjes. Kështë që edhe nëse dikush gjatë procesit ka me torturat, është një që tha, më falni që gjatë torturave një gjeloshe, që gjatë torturave ndoshtë ka më thënë ati që ka që nuk do të kisha thënë. Përstaj duke qenë vrarë edhe këto gjerash, këto shpifje që ndoshtë të dashë vadashë, o dikush gjatë torturave, njëri ka qëtu e të thotë atë që donë të regjim, atëherë në ndoshta gatruar dhe ndoshta dikënde dhe një familjarë dhe një prift, atëherë gjaku, ose në fundë falë ata që më kanë dënuar edhe vëdesë i pafajshmë, do se këto gjerat i shlijën edhe gjaku i shlijën gjithë gabimet mundëshme që kanë bërë, se gjatë torturave. Torturat dhe dhimbjet shnjërzore që kanë pësuar klerikët e kanë të rënditur Imzot Massafrën, por se forca e priftrinjve për të falur ekzekutorët e tyre e ka lënë pa fjalë. Kërë lexojmë këto gjëra, kërë lexojmë tortura që kanë pasur, ne do themë, si është mundur që një person detyron o torturon o tjetër në këtë mënyrë. Janë në disa figura që janë të mrekullueshëm, të vërtetë, marëm do në Shantoje, i cili ka qenë pa njohur, një nana thotë, merëni, ju paguji unë, plumë, vritëni, të një nënë mund të thotë, vritëni djalin tim, thotë, e kishë në që njërzuar, në mënirë të jasë, agoshtë nuk njëfët e me, edhe vetimja grua që kemi në liste, jeshtë Maria Tuci, e famë shë kjo vajzik, e forte, e bukurë, edhe e pjekur në shtë aspekt, se në funde ka qenë rektua se me kocë ka likur, e askusht nuk e njifit e me.
perché è centrimi e tire ed è per te farlo il parvedecchio. E quando farlo gitto a tutti quando c'è tortura, paura, un camionatore mi ha messo che c'è burg, che ha passato che te hire, mio padre Leone Cabasci, che c'è una legge, mio padre Corrado, o Don Luigi, o Don Simone Giovanni, Don Luigi Xira. E da lui che si agita, ma da cui si è giunto, e la gioia che si è discapita, ma se avviene si è discapita, se chi si è uia, per te, non è se uia ti sta cacciando, non è per voi ti aveva molto messo che hanno passato questo martire. E allora è ed è scendrimi e tira. Scendrimi e tira, per te mosse dorazuar, che mi, che tu adesso ti ha zaconosci, o se parare di sì, ma signor Franillia, si dice di nuovo per vedecchia, per stare scendendo una vita burge, e quel passo lì mi disse arcipesco di Scodos, erdi in prei che dire Royal de Burgo, te c'è caccia di temersi, non dai ti, sta a me ne fa, te njof e te kan falor. Im Zot, Masafra thot se askush nuk ka pasur informacion çfarë ndodhte në Shqipëri. E quanin kisha heshtjes. Megjithatë, si arbëresh, mendjen dhe zemrën e kishte nga kjo tokë e izoluar. I ndërmendet ende zëri Radio Tiranës, ku flitej për sukseset e lavdishme. Ata që kujtoj me se kjo pjesë nëse kemi ditur asgjë, ishte quhet kisha e heshtjes. Edhe nuk dishim asgjë, edhe unë flisha, kur isha më i vogël, më mirë arbëresh, sepse kam lindur duke folur arbëresh në shtëpinë time. Por atë që kujtoj, vetëm gjëra që ishim në gjatë të verës në fushë, në zonë e Brindis, si kështu që për balë Shqipëris, si kështu, nuk është lërë, edhe mërë të radio të Tiranës, të kunatë im, që atë gjithë i fanatikë për të dëgjuar radio Tirana, gju italiana, gjithë të bëndë ajo musikën, la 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 la, radio Tirana, kundër shionizmit, kundër amerikanë, kundër të gjithëve, vetë këtë gjë kujtoj. Nga udhtimi i parë, që pas kaq vitesh ngjan si aventur, kujton pritjen e ngrohtë që i ka rezervuar si arbëresh. Kur edhe herë e parë jetë një dhjetore, ne ishte një mjerim jashtëzakonshëm. E jemi kthyer për një rregulli në Itali. E kemi lënë gjithë çka do ishim me një furgon, edhe shumë interesante se herë e parë që them këtë, furgonin e kemi lënë në katedrale. Pa ditë se do ishte vështaj katedrala ime, se ishte interesante se ishte historia e provanisë e Zotit. Por të në kujtoj një gjë shumë interesante, se unë prezentoj si arbëreshë, thisha shumë pak e fjallës dishëm, se arbëreshë imi ishte shumë prishë, dhe shtu nuk e thasë më arbëreshë. Atere, kërë afrojshë, kisha me kryqë, kështu një fratë, kështu, jo pashë unë, por thashë, unë jam arbëreshë, njëre, kishë për të bërë naftë, në danë për parësi, ka qënë i vete se edhe të katë fjallë që disha në ka gjithë mund, në ka në ndërua gjithë mund si arbëreshë, vete të nuk mund dhe të përkure para shqiptarëve që gjithë mund ka në pranuar pa problem. Fal meshtarëve që kanë mbijetuar, fal guximit të besimtarëve, misionarëve dhe mbështetjes së ofruar, Im Zot Masafra thot se sot ka një kishë të bukur, por që sfidat e globalizmit duket se po e rënojnë pak nga pak. Një prej andrave që kam, o shpesave që të rinë të reja tonë në shqiptarë, që kur vini papa tjetë nëzitur që të dashrojnë më shumë me vendin tonë, të mos largohen të gjithë. Sfida kryesore është që do të angazhojnë që të jemi afrinje të ungjilzojmë, para se konsumizmi që mund të bëhet të maj e keqës e komunizmi, të largohi zemrën nga Zoti.